Gjukutaj, diçka të fundit? Pa pretenduar që mund të jetë konkluzion i diskutimit. Jo, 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 nuk ka, shiko, këto, vetë drejtësia nuk është shkencë eksakte, Jonida, kështu që edhe ne nuk mund të... Shiko, po do të pyes personalisht me që jemi në fund, se kemi analizuar boll në parime dhe në vijat përgjithshme. Në të gjithë këto vite në sistemin e drejtësisë, nga do ka qënë pozicionimi, i ndjerë në njerë i kërcënuar? Po, shiko, sigurisht... Po, ose jo? Po patjetër, shiko, patjetër. Pastaj shkalla e kërcënimit është, po këtu nuk flitet, shiko, këtu nuk flitet për ne të ftuarit. Ne jemi mbledhur për këtë fenomenin. Po fenomeni, po edhe se, do të thonë, e themi personalisht nga gjithë kjo eksperiencë në vite që kemi, bëhet pak më besueshme. Se kollaj kur flasim për të tjerët. Dakor, dakor. Jo, shiko, këta të tjerët janë tanët. Sepse në fundit dhe avokati, në fund te prokurori kërkon nesër një të drejtë tek gjykata. Dhe për këtë ne duhet bijem dakord. Pra, dhe prokurori dhe gjyqtari kanë një moral në luftën e tyre. Ama unë them që përpara se të vinte teknikaliteti, mbrojtja më e mirë është hetimi dhe zbardhja gjithë këtyre atribuimeve që bëhet. Pra, çfarë ka ndodhur? Kush është burimi, shkaku edhe burimi i këtyre kërcënimeve? Sepse sot gjyqtarët dhe prokurorët, e kupton, janë në një kërcënim të dyfishtë. Ke gjyqtar me shumë integritet që sot nuk janë sistem, ashtu dhe prokuror. Ndërkohë që ke gjyqtar të cilët që nuk duhet të jenë dhe ndodhen akoma në sistem. Ndërkohë janë dhe në përcënimin e krimit siç u tha në këtë emision. Prandaj kjo kërkon një qëndrim të unifikuar të gjitha sëpari palëve në proces, edhe pastaj të gjithë opinionit publik, sepse në fund të fundit të gjithë në një ditë fatkeqësie, po t'i shikojmë t'i djegim në media, kërkojnë drejtësi dhe i drejtohen drejtësisë. E qartë. Dhe në momentin kur ne e cënojmë këtë drejtësi, ose mbajmë një qëndrim oportun ndaj rasteve të tilla alarmante, atëherë fillon edhe krimi aktivizohet, njerëzit pastaj mundohen të mbrohen vetë, qoftë dhe gjyqtarët dhe prokurorët. Kështu që unë mendoj që ne jemi në një fazë të tillë që duhet të mendojmë për herë të parë seriozisht. Gjezi, të lutem, më dëgjoj pak me vëmendje. Se Karamuço, domethënë, i lë për në fund zakonisht këto situatat edhe momentet delikate dhe më thotë... Jo, e bëj pyetjen vet. Po, atëherë bëje pyetjen vet. Se deri tani Gjokutaj tha unë nuk kam qenë i kërcënuar ndonjëherë. Të paktën gjatë kohës që kam qenë. Jo, i kërcënuar tha, po nuk kam dashur relative. Nuk kam ndikuar në punën time, këtë tha. Jo, do të them një rast.